Policia rrugore ka pasur një aktivitet të ngjeshur gjatë fundjavës, duke arrestuar 22 shofer në të gjithë vendin. Ka pezulluar 94 leje drejtimi, ku 34 për drejtim mjetin në efektin e alkoolit, 31 për shpejtësitë e normave të lejuara dhe 29 për shkelje të ndryshme. Gjithashtu janë vendosur 4671 masa administrative. Vetëm gjatë fundjavës që lan pas janë arrestuar 22 drejtues mjetesh, janë pezulluar 94 leje drejtimi dhe janë vendosur 4671 masa administrative. Në kuadër të masave për parandalimin e aksionit rrugor, policia rrugore në të gjithë vendin ka ushtruar kontroll dhe duke përdorur drager e radar, si dhe duke aplikuar monitorin e qarkullimit me punonjës civil të policisë rrugore. Gjatë fundjavës në të gjithë vendin u angazhuan 951 punonjës të policisë rrugore dhe gjatë kontrolleve duke përdorur aparatin drager u evidentuan dhe u arrestuan 14 persona për drejtim të mjetit në gjendje të dehur, 8 persona në drejtim të mjetit apo motomjetit pa leje drejtimi, thuhet në njoftimin e policisë. Kontrollet kanë vijuar edhe për evidentimin dhe dëshkimin e drejtimit të mjetit nën efektin e alkoolit apo për shpejtësinë të normave të rejuara, gara shpejtësie, qarkullim në sens të kundërt, shkeljet që ndëshkohen me tërheqje të lejes së drejtimit dhe dërgimit në OASH. Në funksion të kontrolleve të dedikuara, janë pezulluar 94 leje drejtimi, nga këto 34 për drejtim mjetit në efektin e alkoolit, 31 për shpejtësitë e normave të lejuara dhe 29 për shkelje të ndryshme. Gjatë fundjavës janë evidentuar dhe ndëshkuar në masë administrative 197 drejtues mjetesh që qarkullonin pa vendosur rripin e sigurimit, 131 pa vendosur kaskën mbrojtëse. Janë evidentuar ndëshkuar në masë administrative 658 drejtues mjetesh për përdorim celulari gjatë drejtimit të mjetit dhe 770 drejtues për parakalime dhe manovra të rrezikshme në rrugë. Gjithashtu janë vendosur 1468 masa për parkime të gabuara, 47 për mungesë siguracioni, 87 për xhama të zi dhe 1105 masa për shkelje të ndryshme të kodit rrugor, sqaron policia. Gjatë fundjavës, vetëm si rezultati denoncimit të qytetarëve, janë vendosur 208 masa administrative për shkelje të ndryshme.